Nuk do ketë më poliklinika qendrore që punojnë vetëm gjatë orarit zyrtar apo bëjnë pushime në fundjavë. Duke qenë se edhe gjatë kësaj kohe ka njerëz që kërkojnë shërbim shëndetësor, Ministria e Shëndetësisë ka vendosur që ato të punojnë pa ndërprerje. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj, gjatë raportimit në Komisionin e Shëndetësisë për gjendjen e gripit në vend, pohoi se kjo masë është e vlefshme edhe për muajt në vazhdim ku ka viroza të ndryshme. Të shtunë dhe të djetë, sidomos natën, në periudhët e pikut gripit, spitalet tona të mbushen nga njerë dhe nuk kujdesen shumë të thjeshta. Dhe nuk është normale që të konsumojmë resurse shumë të mira që kemi në spitalet tona apo në qendra universitare për shërbim parësor. Më të kujdesur dhe besoj se do të arrijmë që të fillojmë të kemi prezencë të përhershme 24 orë në sa qendra shëndetësore në qytetet ku ka popullat të madhe. Deputeti Ylli Zeqishti, ish mjek në qendrën spitalore Nën Tereza, i jep këtë shembull për të kuptuar se sistemi i parësorit nuk funksionon siç duhet dhe të gjithë dynden në spital. Në pediatrie, aty thotë ai erdhën 2 kit urgjenca 24 orë dhe u shtuan 6 vete. Me vetë çfarë sistemi kemi. Aty 150 pastaj 270 pastaj kemi për të vizitur. Në pikun e virozave, në urgjencën e pediatrisë në QSUT, numri i fëmijëve që kërkojnë ndihmë mjekësore shkon edhe në 250 në ditë.